بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلندريمت لندريمت يتقوين فتم الله عز وجل صلوات وسلامة محمد صلى الله عليه وسلم باشا دمشير الله عز وجل شوم بيتا فامين نتي شوك تتي سنشير بسنك أذن بجيثة تاتشا e pasojnë deri në ditën e gjykimit. Nuk ka dyshim që fjala më e mirë është fjala Allahut Azza wa Jall, Kurani i famlart, ndërsa udhëzimi më i mirë është udhëzimi Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, pra suneti i tij, kurse punët më të këqija janë risit dhe çdo risi është humbje, dhe çdo humbje shpihet në skaterin e zjarrit të xhehenemit. Jemi në ligjratën e dytë me radhë para hytbes së xhumas, ku do të flasmi dhe të vazhdojmë të flasmi për ballafaqimin me sfidën e dhëmbjes, sfidën e lëndimit. Dhe me kemi treguar që kemi lloje të ndryshme të dhëmbjes dhe lëndimeve, dhe ato që janë më të rënda janë kur lëndimi apo shkaku kryesor i dhimbjes tënde, hjekës tënde, është nga më të afërmit e tu, dhe kjo është më vështirë. Pastaj kemi treguar që shkak i dhimbjes do të më qenë edhe mosbesimi dhe mospraktikimi i fesë nga ana e disa neglizhentëve, qofshin ata familjar edhe të tjerë, por që tek familjarët do të më qenë dhimbja më e veçume dhe më e madhe. Megjithat, në të gjitha aspektet, në të gjitha rastet, besimtari është shëmbulltyr në sjellje, në fjalë, edhe kështu me radhë. Nga se kështu kanë qenë pejgamberët e Allahut Azza wa Jall. Njerëzit më dashur të Zotit janë sprovuar me këtë sfidë nga më të afërmit e tyre. E kemi vazhduar me cik ligjratën e kaluame, se Allahu ka cik shumë shembull pejgamberëve kur'an, por unë i kum zgjell për këtë tematik vetëm tre shembuj. Shembulli i parë që vazhdo me trajtu ishte gjumon e kalume, shembulli Ibrahimit a.s. që shkaktoj babaj i ti dhembje në mos pranimin e kësaj fejtë zbukur. Mirë po me gjithat, do të vrejmë dialogun e qetë, të këndshëm, dashur, stilin e lartë të moralit që të regoj e vladi me babën e ti qili ishte idhujtar, mushrik, pavesimtar. Pasaj do të cikmi edhe rastin raporti bab e vlad, se si djali i amohon thirrjen babës vet, o fjala djali i nujt a.s. përfondoj si jo musliman vdiq, Allah i naruj. Edhe pastaj të tasekme edhe rastin e fundit me vuljen e pejgamberve, shëmbulltyrën e njerëzimit Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Allahu azza wa jall e ka përmend Ibrahim a.s. disa vende në Kur'an, shpesh e ka përmend, konkretisht dialogun me babën e vet. Në atë cekëm ligjratën e kalume, vetëm një pjesë dialogut e ka cekë në surën Mërjem, ku Zoti Gjellewala i thot pe i gamit e rësëm që me marë yrnek, mi të regu që kjo rrugë që ti e ke marë nuk është e letë, mi të regu që ke me pasë edhe ti lëndime, dhimje nga më të afrimit e tu, andaj mos u dorzo, i tha të dërguarit e ti, Allahu Azza wa Jalla, në surën Mërjem, që kjo vlenë edhe për neve, wadhkur fil kitabi Ibrahim. O Muhammed s.a.s. cekja umetit tonë, lexoja umetit tonë se çfarë tha Allahu në Kur'an për Ibrahimin a.s. Cekja shembullën e Ibrahimit. Letë marë mësim i madhi i vogli, ai që ka hinë fe sot, edhe që ajo është mot, edhe ai tjetër që është mot i kon fe. Wadhkur fil kitabi Ibrahim. Cekja shembullën e Ibrahimit a.s. nga se innehu kane siddiqan nebija, nga sa e ka qenë për në me pejgamber i zgjedhur i Allahut Azza wa Jall, e ka qua amanetin e Zotit në vend, ka sakrifikuar shumë për këtë fe Ibrahim a.s. Vazhdoj Zotit dhe tha, idh kale li e bihi, ja ebeti, li me ta abudu ma la jesme'u, wa la ju busiru, wa la ju huni anke shej'a. E pa Ibrahim a.s. babën e vetë që është dalash, so ka merë vesh hiqë, do me nejtë në humnerën e devimit, shirkut, idhujtaris.
Edhe ai si e vlad, s'ka pas shef kështu me pa babën, se s'është rregull. Atëherë i tha form ledhatuse, me edukat lart, i tha ja ebeti, o babi jem, as nuk i tha mare, as nuk i tha o ti, as nuk i tha o plakush, po i tha ja ebeti, o babi jem, sukur se me thirë fëmija 6 vjetë, apo 4 vjetë kur fillon me folje vladi me thirë babën e vetë babi. Ja ebeti, o babi jem. Edhe normalisht, sa do që kom mos pajtime se vladit edhe babos, kure vladit silët këtë formë, dëbut, ledhatu se automatikisht ajo zemër e ngurt ndo njëherë e babos, zbutët edhe mos ta pranoft fjallën që ti përdo me folë, sparku ka me ngu, shka e të dash me folë. Ja ebeti, o babi jem, lime ta abudu ma la jesmeu, u la ju bësir, u la ju gënjan këshej, thot, o bab, pse po e adhuron një diçka, një guri, një put, një idhu, i cili nuk dëgjon çka ti po i lyp. Gjithë ditën foli këtij guri që ti po i bjen seshde, që ti po therr kurban për te, që ti po i flet mirë, po ky guri la jesme, ky guri nuk dëgjon çka po i fleti, që guri është duvar hesapi, wala yubsir, edhe nuk shikon se ti ke ardhur me i lyp. As po dëgjoj ka, as po shikoj ka, wala yughni anke shay, edhe ti kur asnjëherë s'ka mundësi me po harë prej tine, s'ka mundësi kur me të ndihmu ki, kur po të kaplon smuja po shkon po i lyp ndim, ama ti a je tu e dit se kujt je tu i lyp ndim? Ki as po ndin, as po të sheh, edhe s'ka mundësi me të ndihmu ty. Paramaroni s'ka farë logike ka pas mundësi me qenë njeri me këtë logikë që ndosh i ja ka dhonë Zoti me i lyp gurit diçka, ati që s'dëgjon, ati që nuk sheh, edhe ati që s'ka mundësi me i bëhë dobi. Andaj djali vetë, për pos që ja boni me dije babës që dalash jetu t'u adhuru këtë guri, ja argumentoj, ishte i arsyshëm në kërkesin e tindaj babës vetë. Nuk i la hapsir me i thonë babës, qka e t'u folë ti o djali jem? Po qka i tha, ti qka e t'u bo dalash, ama unë t'a argumentoj edhe logikisht, pse, la e s'ma, ki që po i lyp ti, sa bak sham, po therë kurban po to, po i bjen seshde, ky so ka do gjën hiq, o la ju pësiru, le që s'po të një, po dhe nuk shet uje, se s'ka sy i guri është, o la ju unë janë kësheje, edhe s'ka mundësi, as mujën tonde me ta hek, as ka mundësi me ta plesu dëshiren, kërkesën dhe lutjen që ti po jabon atine. Pra ishte i arsyshëm në atë që e ka ndalu. Shka mësojnë nga kjo, nga kjo frazë, nga kjo dialog, si fillim, na mësojmë se kur donë e vladi me i tregu babës se dallash jetu bua baba, duhet me ditë se kune është duke ju drejtu. O duke ju drejtu një njëri që u bua se bebë më arke dunjo, është duke ju drejtu një babe i cili ka sakrifiku për te, është duke ju drejtu një babe i cili u bua se bebë që ti ki arke dunjo. A da ja i ka pozitë madhët e ti, sa do që të ketë gabu, gjeje formën, metodën e mirë të përmisimit gabimit të babës, pa u lëndu baba dhe pa e mendu baba që ti je duke e ullë personalitetin e babës, qofë me ngritje zërit apo qofë edhe me sjellje të këqija. Andaj Ibrahim a.s. i tha ja ebeti, me thirin matë omëll që ka qef një bab, me thire vladi vetë, mi a përfitu zemre më ispari. Edhe dyta, kur do me përmisu gabimin, gjeja arsyet se pse kjo punë është gabim. Mos i thuj o bab dallashje, edhe me lomë çikaç. Se edhe e lëndon, edhe e nervozon, edhe nuk e zgjidh problemin. Tregoja që bab dallashje tu bua bab, ama kallzoja arsyet e pranuara. Nëse baba s'di me pranu ajet hadith, atëherë çka i thudi? I merr argument logjik.
Për shembol, ta shë shkua shumë nxet, edhe baba është i smut, ka probleme shtypje, ka probleme zemër, edhe plet që i mësu me punu, smut dhët me ndalë njeri, vesh mi lidhë shpit. Edhe thot, mjeku, mos i leni, fëmija dvoglit, edhe plesh me dalë, prej orës një mëdhe dhe ura tre, se është kulminacioni i nxitit, që s'ki vë argument, ku ki argument në Kur'an, që mos me dalë baba në borë, ose mos me dalë kafe, ose mos me dalë në park, qka i thu argumentet mjekve logikshme, që ja ka pëtruni i ti, sa ka argument e Kur'an, pa i si mërvesh, cëllë është argumenti? Uala tu lukubje i di, ku minjet të hluke, Allah o thot, mos e qitë një vjetën shkatrim me dur të juve, mos e mbyt vjetën o njeri, e ti po të kalzon njeku që mos dil këtë ko, se jenë rezik, ky problem e shtypi me zemër, e ti nëse del ti realisht, po i thu vdekjes edhe smujes, hajde ja ku jam, anaj mos e po burri madh, edhe pasaj me rahun dhe buz, edhe mos më dit me e qukurit kurmu. Pra, përdor edukat në përmisimin e gabimit shpe, sidomos ki kujdes në përmisimin e gabimit nëse ndonë nga baba edhe nana. Andaj Ibrahim e sem për poshë i tregoj babazve që dalash jetu bo, gabim e ki, ja tregoj edhe arsyet se pse o gabim kjo pun. E para është që ki idhu që ti përshkon sa pak shëmë njëron seshde, po i bo në ruku, po atherë kurban, po je pare, po i lutësht që ki të guri, që ki idhu, o baba jem, lejes ma, sot të ndi hiq ka e të fundi, hiq, ama hiq, o la ju pësir, edhe nuk është të pa, o la ju vëni anë kësheja, edhe kur s'ka mundësi me të buhajrë, ki idhu, o baba jem, andaj lërgohu për i kësaj punë e sa është e keqe. Pasta i vazhdoj hala, Ibrahim e Sram, mi tregu babës vetë, që ka dije për mi dije, se zor është me pranu baba ka njëherë e vladi me mësu ato. Zor është për babën, ti pono doktor shkence, ama për babën ton një aj voglushi i vogull i cili lunë gazuza, i cili ka lujt me topa bore. Doktor shkence pono për babën një halaj, a i cipini për vogull. Kjo është për dashuris baba që kënda i teje. Edhe Ibrahim e Sem ka dash mi tregu babës vetë që unë s'po të flasë pse unë e po du me të përmisu, dhe të kuptim e fjallës që ju ma i dishëm si ti. S'po të flasë që po du me të nënshmu, po du me të regu që ka dhije për mi dhije. Shkenca për jesë përpaja, që shqit fetare kanë arë dhe jonë mësu nga njërte e shkencët e dhijës fetare dhe islame. Andaj i tha, je ebeti, prap i tha me ledhatim, o baba jam, inni qadë gjeheni minel ilmi, ma lem jetike fët të biqni ehdike sirapan se uja. O baba jem, kjo është ashtë dialogi i dytë. Mu më ka arë një dije për zotit tem, më ka arë një hidajet uvzim, inni qadë gjeheni minel ilmi, që ti më herët se ki dit, edhe s'ka arë ty kjo dije. Andaj s'po t'flas nga hamendja, s'po t'flas me t'kazu që unë jo ma i dishëm se ti o bob, lërgasaj, për kundra zi, ti e që më kimësu me shkrujt, me hongër, me pi, në kjo ushtru me fol, jo, nëse unë e bona do të shkinëzit, apet ti e ma i dishëm se më se bob në kom. Andaj po t'flas nga aspekti i dije se Allah unë ka lajmru për diçka mund, ka arë një dije që kjo që ka jetë o bua ti, edhe këtë fisi, pare fisi, vendi ku na pujetojmë është dalash, son regull. Pra me ndoni sa është joru për babën e vetë? 60 baba i Ibrahimit e Sram është mësu në këtë rrugë, këtë drejtim. 60 është mësu që shtu me bu, tash me ardë djali vetë, i ri, edhe me i thonë dalash në kjo punë. Kjo është plumë, pra ato që ka jetu mështu. Kjo është vdekje, edhe është erunë. Andaj duq shumë me pas kujdes qish për përmison gabimi që janë adaptu njerëzit 70-60 me këtë formë dhe me këtë qështje. Edhe nësër është shirë ka lojnë arrujt. Paramendoni Zoti i ka thonë pejgamberit e Sram edhe shokve ti, wala te subbu ledhine jedeune min dunille, o Muhammed, ti edhe shokve të tu mos jashani idhujt, mushrikve idhujtarve, që shumëra mos mjasho o Zot,
Ata po japin për ta pare, ku po përrejnë kurban, qka s'po bujnë për ta, që ishë mos misho? Allahu i tregoj pse mos misho, qka tha? Fejesubullahe aduan bi gajrin. Nga se këta nga ignoranca që e kanë, nga mos dija e shojnë një diçka që është madhore, ma madhore se idhuri, kush është ai? E shojnë Zotin Gjellewala. Andaj, ti e din që ai qka të bua dalash, e din që feja vetë me pranu mosh islami, mirë po mos ja shojnë ati atë Zot që është të adhru, mos ja ofendo se ai pastaj quat nga hasedi, nga me një malsia e shojnë Allahun, që është kryuës, fërnizuës, Zot i qdo gjeje, edhe që mejton vetëm ai të adhru Gjellewala. Andaj i tha, Ibrahimi asem babazat, ka të gjeheni imin e l'il, mele mjetik. O bab, kjo platform, kjo metodologi, kjo dije, edhe kjo qka ojëm të ta ofru në tyje, nuk o shpimuem ka arën nga Allahu Azza wa Jall, që ti se ki dit ma harët. Një farforme i thot, bendohu se e kalum jatë falet, tash njësja pizarus. O rëndësht, për babën 60 vjetë, unë zukë shtu. Ama i tha, fëtë të bihni, e hdike, si ratën së uje. O bab, po ta thonë me plët modusti, se du ma shumë se krejt, se ti e ma i qmuar të unë, se qdo gjithë qeter, fëtë të bihni, thëtë pason mua, baba jam, të lutna, ngonë shka për të lasë, se pasha Zotin, e hdike, si ratën së uje. Nëse ngonë shka për foli, edhe shka për të kalzoj, shka për të uzoj, me lejnë e Zotë Gjellewala keme qenë edhe ti i uzuar edhe keme fitu gjenetin e Zotë dhe dadashin e Zotë. Ama qështu me nejtë, dalashje. Vashdoj bisje dhe halop. Je e beti, le të abudit shëjton. O baba jam, mos e adhro shëjtonin. Se qita idhuj që jetu i adhru ti, që ki kurban, që ki pull, që ki knus, që ki dash, deve, që ti për e therë, për këtë guri, kjo shëjtan, leta abudi shëjton, mos e dhëra shëjtonin, mos i ndjek hapat e ti, nga se inë në shëjtone, kele lirrahmani ansia, nga se shëjtoni moti u përzon prej rahmetit Zotit, shëjtoni moti është malgu nga Allahu Azogjel. A kini ndindu njëherë, njerëzit me thonë, shejtani rahmetli e stakfurullah. Kur kërës dhëtë? Edhe ata që se besojnë Zotin që shduhet, edhe ata që i pojnë shirkë Zotit, që ka i thonë gjavon dhe pol, shejtani keq, pse Allahi kuna ja ka ndu nofkon i fliqt, kuna ja ka ndu nofkon i poshtër, kuna ja ka ndu nofkon Zotit i malkum, a i ka me qeni malkum, u el me lajketi, u el nasi e gjmajin, ka me qeni malkum edhe për i me lajkeve, edhe për njerëzve, edhe prej insektëve, edhe prej bimeve, edhe prej maleve, edhe prej qijeve, prej çdo gjëje ka me qenë i mallkumbaj. Deri ditën e gjykimit. Andaj ruju, mos thoje Zoti ti i mallkum. Ruju, mos thoje Zoti se ti je i poshtër se pasha Allahu. Ke dunjaja mu çu, me të ngrit i poshtër kimë me. Se kështu ka vendosur Allahu Azza wa Jall. Në dorën e tij është çdo gjë. S'ka mosi ku kush më dëshu këto. I lumjaj që bua ti dashur të Zotit. I lumjaj që e fiton dashurinë e Zotit se pasha Allahu. Fukaraja më i madh me qenë. A i ka me qenë më i dashur në zemrat e njerëzve. Edhe kafshët kanë me dashur. Edhe insektet kanë me dashur. Edhe peshqit në deti. Andaj ruje mu se fito mallkimin e Zotit. Se me qenë ku me ditë kushi, njerëzit prapë s'kan me dashur. Se nuk dona i cilë është, mbi shtatë ka qenë. Andaj i tha, Ibrahim e Jeselem babos vetë, je e beti lete abudi shëjtan. O baba jem, mos e adhura shëjtanin. Inë shëjtane kene lirrahmani asija, nga se shëjtani moti i ka që durt për rahmetit Zotit. Shëjtani moti u përzon për Zotit Gjellewala, moti e ka fitu malkimin Allahut Azza wa Jall. Andaj, mos e ndjek atë i cili është i malkum nga Zoti, mos e të si pas mendimeve të ti, mos i pasa hapat ati që është i malkum nga Allahu Azza wa Jall. Se pasha Allahin, edhe ti kime qenë i malkun, edhe ti kime qenë i devjum, edhe ti kime qenë i shkatrum. Andaj, shikoje kënë po e ndjek, shikoje kë po e ngon, edhe shikoje se kënë po e don, nga se kam arë ditë dhe momenti që Allahin e rujë kime përfshi, ose nga malkimi, ose nga rahmeti Allahot Azze o Gjell. Pastaj, vazhdoj ideali dhe i tha, babës vetë,
Ja ebeti, se po që i baba s'o ka donë me ngu. E po që i baba vet po kom ngull, kryeneq, në fenet par vet vet. E po që i baba po do me qenë halon dalash, se ka njët me dalë prej adhurimit të njerëzve në adhurimin e Zotit. Nga ersira e shirkut i dhujtaris në dritën nurin e të uhit dhe imanit. E po, i bërë në sen që baba s'o mërvesh. Qëka i tha? Ma ka, s'ka, ja ebeti. Inni e khafu eje meseke adhebu mila rrahman. O bab, qilova me butësi, isha i arsyshëm në kërkesën teme, të kalzova argumente logike se pse nuk bon me u adhru diçka tjetër, jeshtë Allah të zogjel, të kalzova që kjo rrugë është e atit malkumit, lanetit, shëjtonit, tash po të kalzoj edhe denimin e zotit tem. Këto ta dish, krejti kalzova mu, s'po kom shka me të full qëtër. Ja ebeti, o baba jam, prap ti e baba jam. Inni e khafu eje meseke adhebu minë rrahmani fëtekune li shëjtoni valija. O bab, shumë je kam dhimësh, babët kom du shumë, ama e kom një frikë të madhe për ty, se me ketë me një malësi, me ketë krye lërësi, me ketë krye njëtësi, me ketë rrugë dalash e kini jetë me ndjek. Inni e khaf, pasha Allahin, kom frikë për ty, pse o birë? Eje mes se ka dhebu më në Rahman, kom frikë për ty se krejta kom bo, dgashme, dvërtetën, ta kom sharu hakon, edhe ti po kom gullë në dalash, në patil, kom frikë që nga ki moment kam e të kaplu, dënimi i ati që është i mshëshme ropë të vetë. Ka dosh mi të regu Ibrahim babës vetë, që ky zot që ty të ka falë, mund ka falë, së në ka kryua babë me në denu, vëllaj jo, në ka kryu me në mshiru, me në dhonë zmira, me në dhonë shnet, pasuri, me në shpëpli me gjenet. Ama ja që baba jem, ti e i pari për ty me që se kini jetë me dosh këtë zot, se kini jetë me ngu këtë zot, andaj, mos dëgjimi këti zotit, mos pasimi rrugës e ti, jemes se kja dhe për me rrahmen, tutna që shumë shpejt, kam e të kaplu, dënimi i Zotit Gjellewala. Fete kune, li shëjtoni valijak, edhe nga ki moment, nëse ti nuk mlad mend, nuk përmisohesh, keme qenë pra evlija i shëjtonit të malkuar. E i mjeri aj, i cili e ka shok, i cili e ka mik, shëjtonit malkum, edhe jetë si pas hapove të ti. Andaj shëjtonit premton shumë, shëjtonit jo shumë, mirë po më fund të lëloq, edhe thot që vetë i ki bu, vetë i ki falit, unë e së kumë shti me zonë me arë masë muje. Andaj mos vjen e qasje dhe momenti që me ndonjë një gjë e tilë inderuar i besimtarë. Pasaj e vazhdojnë Allahu Azogjel prap e cik bisedin e Ibrahimit me babën e vetë. Tash e bitisi dialogun Ibrahimit, tash e edhe rendi babas me folë. I tha babaj Ibrahimit, Ibrani. Kale ragibun, ente an elieti ja Ibrahim. Thot o bijem, a biti se ti shakim me fol, thot pa bab, ngom shte unë e ty shakë thom, e ragibun e në ta në elijeti, a për një me ki që ti po thu që unë e shka jam të bu, të i ransjesht dhe këti gurit, të prekurban për ta, të shku mi u lut, ti po thu që krejt kjo që ka jam të bu, që 60 është dalash, është keq, edhe plus po do me në largun nga kër rrug, mu edhe krejt fisin ten, le illem ten tehi, le ergjumen nek, wa hëgjurni me lija. Thot nëse ti nuk ndalësh nga kjo ide, nuk e ndalë vetë nga kjo thirje, nga këto fjallë që po i thu, ta dish që edhe pse të ko me vlad, unë i pare ku me janis me gjujt me gurë, deri sa të larguash nga kjo vend. Andaj nga këtë qasë, mos e birë punën me dalë pozit keqe para njerëzve, edhe me thonë baba po e përze vladin, baba pe gjun me gurë e vladin, por shporru nga shpjejeme edhe si kur mos i shof. Shikone baba shka pithot e vladit, a deri shka, deri shti, e vladi but baba, me njëherë me ten këtë rusit që të populli. Ibrahim e sa shka të buje i lati. Baba pet, i tha, kale salamun alejk, o baba ja, pa që edhe mshire a zoti që më bity. Unë e përshkoj, so problem, po më përze, unë e dalbi shpijes. Se este u filu leke rabbi, inja unë kene bi hafija. Me gjithat edhe të ti për më përze mua, bab, unë e prap du, prap të kom bab, ku mi qu dur të Allahu,
edhe ku më ra istikfar për ty, nështë a Zotit këthen rrug drejt, se ai gjithmonë më ka bo mirë mu, me shprejt Zotin që ka me mbua petë mirë. Wa a'tazilu kumu ma tad'un min dunillah wa ad'u rabbi asa alla akuna bi du'a rabbi shaqiya. Ama nisan kuptoj baba jam. Edhe nëse ndonjëherë kthehem këtë shtëpi. Edhe nëse ndonjëherë mendon me u afru me mua, se unë s'haroj ti, po ti s'po do më pas ngat, ta dish që pitash. Wa a'tazilu kumu ma tad'un min dunillah. Prej këtij momenti derisa të ngjall, unë kur nuk ku me bo kompromis në çështjet besimit me ty. Asnjë sekond nuk largona nga adhurimi i Zotit me i adhuru idhujt tujt. Wa ad'u rabbi, edhe vazhdimisht ku me adhuru Zotin tem, edhe ku me lut atij asa alla kuna bi du'a rabbi shaqiya, edhe kur nuk ku me qen i dëshpërum, se e di kën po adhuroj, e di kuj po i lutem, po adhuroj një Zot i cili më furnizon, i cili është sundu suprem, i cili më dëgjon, i cili më sheh, i cili e din çdo gjë në detaje xhelala. Unë jam të adhuroj kësaj Zoti. E ju çka jeni të bëu, ke dallash e keni. Edhe normalisht duri Ibrahim alayhiselam, edhe Zoti xhelala, pastaj i dha evlad, edhe para mendoni s'ka pas shumë xhamati Ibrahim alayhiselam. Nuk ka pas kësaj xhamati. Xhumaja plot alhamdulillah. Edhe pse na gjunaçar, kemi gjunoje, pak dije. Pejgamberi Zotit ka qenë. Pasha Allahin pak xhamat ka pas. Mirë po Allahu, shkaj ka thonë Kurani Ibrahim a.s. Inna Ibrahime kane ummeten wahiden, kanitën lillahi hanife. O ma kane e mirën mushrikin. Allahu tha, Ibrahim a.s. ka qenë ummet. E fjala umme, të nëruar gjemat në Islam. Terminologjin Islame është për qëllim një gjemat i madhë. 5000 vjetë në altë, umme. A Ibrahim a.s. i ka posë, imam në kone dhe i ka posë, për ma 7-8 vjetë gjemat. Ama Allah i ka thonë ka qenë gjemat i madhë. Pse? Për shkak se edhe pse kanë qenë pak, kanë qenë fritë dhënës, kanë qenë burrat mdhaj, kanë qenë burrat fjales, burrat besimin, burrat moralit, burrat shpenzimi rrugën e Zotit, kanë lonë nëmë edhe emërt madhë, edhe pse kanë qenë në gishta 7-8 vjetë apo 10 vjetë ma shumëtit. Allah i tha, Ibrahimi ka qenë umet i madhë. Kush e buni që këta me qenë umet i madhë? E boni me qenë burnia atyre, morali atyre i lartë, këm ngullësia në mbrojtjen e kësaj feje edhe përhapjen e kësaj feje. Na, elhamdullah, jemi shumë. Numri i muslimanëve po shtohet më të madhe, anë kanë botës, mirë po potutna që jemi bo si shkuma e ditit. Shumë shkume madhe, një frimë e vogël, një virus i vogël, një sprovë e vogël, ajo shkumë fillon edhe lërgohet, ose shkrijet kejt, ose hinduruj. Kështu ka arë puna për fatë të keq, gjendja e muslimanëve. Numëri përshtohet, por pak kemi kualitet. Andaj kjo fe do prej neve, kualitet e jo kuantitet. Nga se nesër ka marë Ibrahimi me 7 vjetë gjemoj për mas veti, ama ka mejlon nëmë, edhe kalon e mërtë madhë, kurse na mund me marë me 100,000, por pak mund t'i bojmë dobi kësa fjetë e Zotë Gjellewala. Andaj se cili prej neve, të ndëruar gjemoj, automatikisht zdo mend kam u përbohë me sfidin e dhembjes, por ta dini që dhembje kam e qenë ma rronë pak ma madhe kur e kupton që shkak i dhembjes tonde edhe i mërzis tonde është shukujot i ngusht, është i joti i afërmi familjari. E prej të tjerve kur vinë dhembjet jom pak ma let me i tekalu edhe ma let me u përballu me to. Andaj është për imanit besimit që njëri ju më mundi keq që baba halas falet, është imamit besimit, që njeri u mendi dhembje që nona halas u kam bulu, është për imamit besimit, që gruja halas falet, është për imamit besimit mendi dhembje në shpirt, që burri halas u të u fal, halas u agjeron, halas për fal gjumon, halas për fal bajamin. Andaj i këto dhembje jënë të pashmangshme, e me to jënë baba faqu edhe me të dashvit e Zotë Gjellewala, prej tyre Nuhi a.s., Ibrahim a.s. edhe Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam. Allahumma na mundsof që ku të ballafaqohemi me sfida të tilla, me të kalu me lehtë. Ajeti mësmiri, walhamdulillahi rabbil alamin.